Fund fare një pyetje kam. U mbyll dhe kjo protestë le të themi, e cila shënjon edhe një momentum të ri në betejën tuaj opozitare, cili do të jetë aksioni i radhës. Aksioni tani është rithemelimi i Partisë Demokratike. Ne për fat Zoti Berisha është njëri i veprave, e ka treguar këtë në të kaluarën. Ka ndërtuar një parti të madhe me njerëz me cilët ishte ndarë në periudha të vështira. Ftoi të ri në kop, pra rigjallërimi i opozitës, kjo forcë politike ka burime njerëzore të jashtëzakonshme në të gjithë Shqipërinë, në diasporën shqiptare, dhe ne duhet të ftojmë shqiptare të cilët kanë karriera të suksesshme në perëndim, të vinë të bëhen pjesë e opozitës, dhe siç e thash Sonila, është shumë e rëndësishme që çdo parti opozitare, çdo zë i fuqishëm publik, duhet të bashkohemi të gjithë bashkë. Ne këtu na bashkon një gjë shumë e madhe. Rikthimi i shpresës të vend. Edi Rama ka goditur rënd demokracinë, shpresën, ekonominë, ka detyruar shqiptarët të largohen masivisht dhe ky duhet të jetë mbrusi i përbashkët. Çdo njeri që është për largimin e Edi Ramës, pavarësisht bindjeve personale, duhet bashkohemi në një front të madh opozitar. Askush nuk duhet shikoj që po i bën hije dikush tjetër që është në shërbim të dikujt, të Zotit Berisha apo PD-s. Kemi vetëm një qëllim dhe një funksion: të kthejmë demokracinë dhe shpresën në këtë vend. Dhe ajo fillon me rrëzimin e Edi Ramës. Fillon me rrëzimin e Edi Ramës. Bumçi, ju falenderoj që ishit në këtë lidhje. Kujtojmë se lidhja është bërë